Entiendo. Yo. Yo chico. Yo. Yo. Un lugar para tus hermosos. Se capa el teléfono. Se capa. Po të gjuhet se ajo është të momentin që zëri i lanë, e kupton? Si është video, si s'ka vetë? E, pa se kërë edhe ti. Si jo, ke qëtë në live. Ka, është gati, është gati? Kjo, si rëshu? A për njësja, a për njësja. Se presa unë? Një. Ela. Një, dy. Është ka nisur pjesa e dytë në stadiumin Andon Lepa të qytetit të Sarandës aty ku pjesa e parë është mbyllur me rezultatin 0-2 në favor të ekipit të Pavradecar me autor të golave në minutën e 9 pikërisht Eldion Toplarin dhe në minutën e 37 në tosha e konfirmuar goli i dytë Hermes Shkullaku drejt për së drejti nga goditja e dënimit të arritur të kaloj për të dytën e një top, një penalti e pretenduar në shtaktu Rëzimi Vitor dhe i cili drejton duar nga kryesori Ermali Gryka, ndërkohë ju kujtoj dhe një formacionet e skuadrave të cilat janë këto. Butrindi Saranës luan me Brandëport, Vitor, Qulli, Matushi, Basha, Bocaj, Husi, Selimaj, Theodori, Lala dhe Brahimi, trajner Imenjori, Odise Qipa. Nërko ekipi po gradetësa luan me Baci në port, Demirat, Cirkovic, Pura, Hyselari, Elmaza, Erato, Shyti, Zepi, Shkullaku, Isufi dhe Toplari. Nërko që kujtojmë Isufi ka hyrë në pjesën e dytë dhe pjesën e parë në minutën e 23 në vënd të sërmusit Paolo Ivani. E gjykon të ndeshë që Ermal Gryka nga qyteti Fushkrujës, ndim sa të ti, Devis Pëndreca dhe asistente dytë Kris Zefaj, nërkoj gjyshtari 4 është Gjulian Bacaj nga qyteti Laçit. Nërkoj që delegati takimit Maksim Tegu nga qyteti Fierit. Nërkoj vëzhgues i takimit i arbitrave është pikërisht atje Emirion Sino i cili ne shojmë me këmishën e bardhë pran arbitrit të 4 Gjulian Bacaj dhe pran makinave. Është minuta do të shoh e dytë pjesë së dytë në stadiumin Ando Lapa 0-2 rezultati, janë në Sarandiotët, pikrish numri 8 Qulli. Ka një dy luftime atje dhe Theodorit me sërmusin Eldion Toplari. Nërko pjesa 2 është ganis pas vëndësime për 2 skuadra, janë në rezultati cili është 0-2 në favor të popullet e carve. Një humbje që ndoshta do të rezikoj shumë Toplari, ka një luftime Theodorit, pa u ka si pas kryesorit të minjohu atje do të shoha. Ermal Gryka dhe të ndonë për të sjaruar Matushi dhe numri 19 Isufi ka karton në verë tashmë në minutën e 3 të pjesës të 2 të shpikërish kështu është në minutën e 28 një karton i verë nga anë e kryesorit Ermal Gryka për Matushi në gjithashtu dhe për numri 19 Isufi i cili ka rritur pas një sheri për 2 në së 2-ve kryesor Ermal Gryka ka vërçëlluar dhe duke i akorduar të dy futbollistëve kartonin e verdhë. Ndërkohë Odisea Çipa kërkon të japë udhëzimet për futbollistët e tij, ndërkohë që dhe për Matushin, i cili tendon do hedhë top ndoshta drejt zonës së rrethësisë. Matushi, një top i gjatë, është por atje lojtarët të shpikërish për Lalen, emri Selimaj, por Cirkovic është ai i cili lejon topin dari në rivënje fundore për portierin Mateo Baci. Kryesori takimit bëndosha gati dhe zvëndësime pasi gjyqtari 4 Gjulian Bacaj bashënimet e ti e për këndeshe do të tosha në stadiumin Andon Lapa ku rezultati është 0-2 në favor të ekipit të Pogradecit. Vutrini 0, Pogradecit 2. Topi gjatë është pikërish për numri 19 Isufi. Kjo është për Cirkovic. Pasimi është për numri 14 Zepi. Të pi gjatë për Toplarin, emri në Sandi Qulli, dhe shumë vitarët të ekipit të Butrindi dhe është rivënje anësore do tosha për Marino Lala, futbolistin e Butrindit, i cili ka rritur të kërkuar duke thënë se pretendimi është pikërisht kështu, rivënje anësore, Vitor,
Dhe këto bi, pritet për pasimi i ti, ka një sqarim mes të dy futbolistëve, kryesori Ermal Gryka, të do të sqaroj atje numri 22, topllari, dhe nuk e dim se cili është lojtari tjetër, ndoshta është numri 19, Marino Lala. Është numri 19, Marino Lala, i cili ka arritur, topi është në zonë, Gara Vitor, largon në Cirkovic, e masimi për atje numri 16, usi, topi gjati, lojtari të shumë më gara në epoka të carve, nuk më rjet nga aje numri 77, Kledi Rapa, topi fort, do të shumë, dhe portieri e numri 1, Wild Brand, ka arritur të blokoj, topi në ardhë drejt zonës së ti. Brahimi, nuk e mbrin, është Hysen Lari, kjo fundi për Hermes Shkullaku, të shumë topi të kë numri 22, Eldion Toplari. Për Pokradecin, është e pikri Shkullaku, lojtari cili shënoj drejt përse drejt një euro gol në to shatë të nëruar. Miq, dhe pikri shtë duke shpishua pjesën e panë, ndërryre ka buar e sufit ndaj numri të atje 20 ishte pikërisht Seiko, ndoshta është pikërisht Seiko, ka një zëndësim do të osha të ka butrini, ne nuk e kemë parë, pasi nuk është zhja tabela dhe ishte pikërisht Seiko i cili ka rritur të futet pjesën e dytë dhe do të shohim se kush është zëndësuar nga anë e lojtarëve të butrinit. Do të shohim pikërisht zëndësimin e kryer nga ana e ekipit të Butrindit. Është pikërisht lojtari i cili është futur Seiko, por nuk e shohim mendes se kush kalon fushën e lojës. Do ta konfirmojmë të ndërruar miq pikërisht këtë zëndësim të kryer nga ana e Butrindit dhe numri 20 Seiko është futur në fushën e lojës të pjesë të dytë. Është pikërisht në vend të numrit të 18, është karton tjetër i verdh për numrin 11, Brahimi. Është në vend të numrit 18 të Selimajt. Zoncim në minutën e 46 të pjesës së dytë. Ishte numri 20 Seiko dhe pikërisht të Selimaj lë fushën e lojës. Ka nisë kjo pjesa dytë me një zoncim, do të osha dhe pikërisht të formacionet janë pa ato që kam përmendur dhe pak më parë. Rezultati vazhdojnë dhe jetë 0-2 në favor të ekipit Pogradecar. Pikërisht Alfred Zepi, e masimi për numin 29 dhe Elmazaj. Elmazaj, la, topin është i gabuar, a i pasimi mes të shorit. Alfred Zepi duke zirë topin në rivënje fundore për portirin Brand. Vitor, topi gjatë është për lojtarin Butrindit. Të shkëm ka nga buar për pak është numri 19, i Sufi, Vitor, dhe njërë Vitor, ka një dy luftima atje me numri 19, Ronaldo i Sufi, man topi Vitor, e me topi në Lara, ka nga buar lojtarët Pokrat e Carë duke dhuruar, o do të shë lojtarët e Butrindi duke dhuruar të rivërnje ansore, pikërish për ekipin e Pokratesit. Shkullaku, topi është në kra për numri 3, Cirkovic, dhe njërë largojnë lojtarët e Butrindit, ishte pikërisht numri 5, Elvi Shehu, i cili është futur në fushën e lojës, ka 2 zëndësime, është numri 5, Elvi Shehu, dhe numri 20, Indrit Seiko, lojtarët cilët i kemi parë në momentin kur u krye, do të osha ajo 0-2 rezultati, kujtojmë që ekipi miki Pogradecit arrin që të fitoj të pjesë të dytë dheri në këto minuta me rezultatin 0-2. Është një rivënje ansore për ekipin Pogradecar. Adje Cirkovic dhe njërë to për mes fushorin ka bojnë në lojtarët Pogradecar nuk arrin të japin një top në zonën e Butrindit. Pikërisht numri 14, Zepje e me Sheo. Ka një dy luftime atje me numrin 11 Shkullaku. Ky fundi te topi mbrapa për atje numrin 29 Elmazaj. Pasimi për numrin 19 i Sofi e ka bllokuar numrin 8 Çolli, kapiteni i Butrindit. E merr topin Shkullaku. Për pasimin e tij ka një dy luftime Seikon. Është janë lojtarët do të thosha të cilët kanë arritur do të thashë pikërisht numri 16 Husi i cili ka vënë i ka dhënë do të thosha
fushën e lojës, numrit është numri 16. Është numri 16, pikërisht është për shehu. Arritur të akordoj kryesori Ermal Gryka të goditje dënimi pikërisht në favor të ekipit Pogro de Car, është Armir Pura i cili është e topi dhe edhe nuk është ekzekutuar. Edhe njerë është vudur Elvi Sheu me numër 5 dhe ka dalë jashtë fushës së lojës numri 16 Eral Kuse Matushe me kokë ka gabuar i vënë anësore për ekipin do të thosha Pogro de Car, ndërko që jepe topi atje mes fushorit ose vetë i porëm dhe se Amarildo Elmazaj. Topi është për numrin 22, Eldion Toplari, Ermel Sheo, jo masim për Kristi Bashën. Topi është për numrin 20, Sejko dhe kryesori Ermal Gryka ka akorduar të goditje dënimi. E gabuar, ajo në rrëre e irritimi të fëzëris Saron Diote, ka përshëllur kryesori Gryka, por nuk ka karton. Do të shë apelojtarë Pogro de Car, kujtëm a indë shkim për dy futbolistët Matushi dhe lojtarin pikërisht i Sufi të ekipit Pogro de Car. Të këtopi është Qulli. Pita të pasimi i ti është ndoshta një topi gjatë në drejtim të zonës së reptësisë së portierit Mateo Baçi. Pogro de Car i udhëq të takim dhe sotëm deri në këto minuta me rezultatin 0-2. Topa është për Vitor, është Basha, të shumë topi drejtim në numri 20 Sejko, por është më ka një, nuk e kuptojnë vendimin e kryesorit, që të të është fau për ekipin e Butrindit dhe është pikrish Sejko i cili është tytur, si bas kryesorit Gryka ka goditje dënimi. Do është është topi prekur nga ana e gjyqtarit kryesor të takimit dhe shpikër ishte këshu si pas kryesorit e Ermal Gryka ka rritur lojtarët, është numri 11, Shkullako, pasimi në krapë, numri 77, Kledi Rapo, Rapo, ka përballë qendrën mbrojtëse dhe kapitenin e Butrinit, Rapo, futë në zonë e rrethësis, merë fundore, Rapo, pritë pasimi, ka gabuar në numri 19, i Sufi, një shanë zjadi po Pogro de Car, por është rivënje fundore, një shanë zjadi të tosha për të shënuar golin e tretë, Pogro de Car të arrinë të mos të realizojnë në atë Ronaldo i Sufit dhe është ekipi Butrindit. Val Brand, lef zonën e ti të repësis dhe tosha, topi në krapë për Vitor. E njëre Vitor, ka një dy luftim e futbolistët është pikërisht Rapon dhe njëre topi gjati i Kristi Bashës për numri 19 Marino Lala, topi ka duar dhe pikërisht është rivënje fundore për portierin Mateo Baçi. Luhet e minuta e 11 e pjesë së dytë. Vali e 13, është e 13 e pjesë së dytë. Në stadiumin e ndoj lapa të qytetit të Sarandës, Butrin 0, Pogro de Car 2. Autor të golave në të 9 minutë Toplari dhe drejt për së drejti nga këndi, nga goditja këndit, ka qenë Hermes Shkullako në të 37 minutë. Topi gjatë për numri 4, Theodori të Butrindit. Është gjemë Lara, edhe një Theodori, largonë në kapiteni Pogro de Car, pikërisht Armir Pura, e numri 6 ekipit të Pogro de Car, Pura ka rritur dhe ka një shtytje mes dy futbollistëve, Cirkovic, ka shtytje do tosha Cirkovic dhe numri 20, Indri Sejko dhe kryesori Ermal Gryka kërkon që të vendos rregullsinë të ndeshje, nuk lejohen do tosha këto shtytje me duar brenda zonës së rreptësisë, çka do të thotë se mund të akordohet faull për dy skuadra. Top drejt për së drejti nga goditja e këndit e numri 17 Matushi largon në mbrojtësit Pogro de Car. E gabuar do të thosha dhe një herë shikoj filmin e Emilion Sinos. Dorë të rëkinë dhe gjitha të të për isha arbitrin e kone gjumit të fjerit, Emilion Sino. Top i gjati Matushi, top për Bashën, Vajimi, dhe njëra atje Selima ka gabuar. Një është numri 18 Albin Selimaj, ka arritur të gabojë në tosha ekipi, ka arritur të gabojë ekipi Butrindit. Nuk ka dalë Selimaj, është një tjetër lojtar i cili ka hyrë, ka zëvendësuar dhe ndoshta duhet të jetë lojtari i cili ka lënë fushën e lojës. Ndoshta është, nuk e kuptojmë do të thosha këtë zëvendësim
me gjitha ta është Seiko ose dhe lojtara të cilët është Shehu. Jo, është po, është dënumëri 5 është Elvi Shehu, por nuk kuptojnë se kush ka dalë. Nërkoj që ekipi i Pogradecit ta një rivënje e sore, si pas kësori dhe asistenit, por pozicion një është loje, i asistenit e parë, minum dhe tosha është ati nga qytet i Lezhës, Devi Spërndreca, edhe një vitor, pasim për të këtë këtë fund në kravën tjetër për numri 17, Skeri Matushi, Theodori, një lojtarët është Bocaj, është Bocaj i cili ka lënë fushën e lojës. Është Bocaj të nderuar miq, David Bocaj ka lënë fushën e lojës dhe në vend të tij ka qenë Elvi Shehu. Dhe jo Selimaj, por ka qenë pikërisht lojtari me numër 22, pikërisht numri është Bocaj dhe në vend të tij ka hyrë numri 20 Seko. Janë lojtarët e Butrit. Dhe shpikërisht atje Matushi, një topi gjatë, delbe e portieri Mateo Baci, ka nga buar lojtarët e Butrindit dhe Sarandës, nërgo që Baci deli sigur, duke blokuar, nërgo udhëzimi dhe asistentit, do të shohë ose ndimë si të trajnerit, të minjohur, Sarandiot, Odisea Qipa, janë të gjithë për futbolistë, është në këmë dhe trajneri Shkodrani, Pogradecit, atje Samuel Nikaj. Luhet minuta e 16 e pjesës së dytë në stadiumin Ando Lapa, 0-2 rezultati në favor të Pogradecit e autor të golave. Në minutën e 9 pikërisht Toplari ka një kundërshtrije, pikërisht Kledi Rapo. Rapo ka një ndryrë të gabuar nga i Vitor dhe do të shohim këtu vendimin. Asgjë do të shohim kryesorin Ermal Gryka. Vitor ka ndryrë duke bllokuar topin, por shohim të shtrirë sulmuesin në cilë është Kledi Rapo, është me sushori i kraut, e gabuar ajo ndëryrje, por si pas kryesorit Gryka nga fushkruja, nuk ka asin loj gjëhet, ashme ka dalë topi dhe dhe shojnë tu, dhe shojnë dashno, dhe të shë nga ndëryrë dhe stafi një kësor, dy, një këtë, për të arritur dhe dhe të muar, por kryesori nuk ka dhe në sinjalin që stafi një kësor, tashmë edhe nuk mund të vazhdoj lojën sulmuesi i cili pak minuta më parë u dëmtua duke rënë fiks në libijën e 16 metrëshit dhe hyrë në zonën së rrëtësis pikërisht Kledi Rapo është rëzuar dhe aty kryesori është kryesori cili ka rritur të seroj dhe t'i shkoj pranë në lojtari Kledi Rapo. Tashmë vjen sinjalizimi dhe do të fute në fushën në Eloj Stafi mjekësor nga ekipit Pogradecar për t'i dhe në limë në mes në shorit të klaut nëmi 77 Kledi Rapo. Luhet minuta e 18 e pjesë së dytë në stadiumin Andon Lapa të qytetit të Sarandës, Butrin 2-0 Pogradeci 2, autor të goleve Toplari në minutën e 9 dhe Shkulaku në të 37 e pjesë të parë. Kujtëm zvëndësimet kanë dalë në fusha lojës, Bocaj dhe Husi, në vëndë të tyre Seiko dhe Shehu, nërko që për ekipin e Pogradecit ka lënë fushën e lojës, Ivani dhe në vëndë të tyre Ronaldo i Sufi, nërko zvëndësimi tjetër është pikërisht të numri, ishte lojtari Rapo dhe në vëndë të tyre numri 5, Blaceri, Klesti Blaceri është lojtari i cili dhe të futet në fushën e lojës në vënd të Kledi Rapos. Është Blaceri, lojtari i cili javën e kaluar, kalojnë në formacionin bazë, nërko që këtë jave njësi zëndësuesi me sushori të kraut të numrit të 77 Kledi Rapo. Gjithëshka do të njësë në ona e ekipit të Butrinit në këtëri vënë janë sorja, do të ndosha do të këtë topi mbrapa në form fair play, ndosha jo, por nuk është Selimaj, është kështu, e le topi në form fair play, numri 4, atje i ekipit të Pogradecara, Astrit Hysen Lari, këtë në topi në mbrojtjen e Butrindit, e marrin topi në atje, do të shikojmë numri 11, Shkullaku, autoria ti Eurogoli, do të shikojmë numri 19, Sofi, Del Portieri, Bram, du të blokuar gjithë shka, Theodori. Lojtari i cili vjen do të thosha nga kampionati grek, Kristo Theodori.
është një ndryrje e gabuar dhe kryesori Gryka ka një ndryrje të gabuar ndaj lojtarëve të Butrindit, është mbrojtësi me tipare mes fushori Kristi Basha, i cili ka i dëmtim të letë në kokë dhe kryesori Gryka ndërpreu për pak qasë të takimit. Matushi, pasimi për tivin isha tje numin 2 vitor dhe një topit e qëtë mbrojtësi Gjiro Kastrit, Skedi Matushi, vitor është Theodori, dhe një topi për numri 11 Brahimi. Ka një dyluftime autorin e golit të parë Shkullaku. Gabojnë e lojtarët të ekipit Butrindit. Dhe është numri 8 Çulli. Topi për Bashën. Dhe një herë Basha. Ka një dyluftime edhe atje me numri 4 Pikrish Astri Tysen Lari. Në kraun e djatë. Dhe është numri 19 të Lala. Është 5 Elisheu. Këtë pasimi për Skedi Matushin. Ky fundit për numrin 11 Brahimi, kanë gabuar lojtarët e atje do të thosha atë për Butrindit të shpikrish Cirkovic i Pogradecit që arrin të fitojë do të thosha këtë rivalë asore, kujtëm për të gjithë ata të cilët janë duke në ndjekur në këto momente pjesa e tribunës përballë kabinës sonë transmetimit është thuajse në një numër të konsiderueshëm rreth 40 apo 50 tifoz, ndërkohë të pranishëm jashtë në fillim të pjesë të dytë dhe pranë tribunës qendrore në stadiumin Ando Lapa në këtë sfidë delikate, po Gradeci bën do të thosha detyrën në këto minuta dhe u dhesh këtu në Saran përballë Butrindit me rezultatin 0-2. Kujtojmë golat në minutën e 9 Eldion Toplari dhe në minutën e 37 ka qenë pikërisht Hermes Shkulako në të 37. Topi për Skeri Matushin e me ekipit të Butrindit. Topi gjatë është pikërisht për numrin 4 Theodori. Nuk mbrihet, është numri 5 i Pomletëcave Vlaceri. Topi i Bashës, emri në lojtarët është Zefi. Është Fani Lazaj. Topi për Shkullakun. Shkullaku e ka preku me do kryesori dhe këtu ndoshta do të kemi një tjetër goditje dënimi të rrezikshme do të thosha për ekipin Pomletëcave, por duhet të ketë shumë kujdes Skeri Matushi. Kujtojmë që një karim tjetëri ti ndoshta do të jetë dhe karton, por e ka një dhe duhet të bëjë shumë, por shumë kujdes. Dhe pas kësaj, jo është pikërisht numri 11 Hermes Shkullaku, ndërkohë në murin mbrojtës është Basha, është numri 5 Shehu dhe numri 4 Theodori. Ndërkohë që Hermes Shkullaku do të ekzekutoj këtë goditje. Është të shumë ka goditur dhe ka larguar atje Basha muri mbrojtës në sajt Brahimi. E largon në kapiteni Armin Pura për Pogradeci. Ka në Shkullaku. Largojnë në Sarandiotët, gabojnë dhe ata, sërishë në Pogradecarët, por dhe këta të fund gabojnë. Është atje Zefi cili ka rritur të blokoj. Do të shoqërojmë nazaj dhe rezultati i cili vazhdo të jetë 0-2 në minutën e 23 të pjesë të dytë, gjithçka u diqet nga Pogradeci me autor të golave, atje numrin 22 Toplari dhe gjithashtu me numrin 11 Hermes Shkullaku që ka shënuar në minutat e 9 dhe 37 në pjesën e parë. Tërgoj që është godit i dënimi për ekipi Popra dhe Cal, dhe shpikrish numri 6 Armi Pura, e pasimi në kraun e djath atje për Shkullaku, dhe shëm ka rritur të fitoj numri 19 Ronaldo Isufi, këtë rivënje ansore nuk ka rritur të mbaj Isufi dhe shpikrish të rritar e Butrindit, dhe Shmatushi, e pasimi për atje numrin 19 Marino Lala Basha, e pasim për numrin 8 Çolli dhe një ky fund për Sekon. Ka është e gabuar ajo ndërhyrje e numrit 14 Alfred Zefi dhe kryesori Kari Erman Gryka ka përshëllyer në këtë goditje dërimi. Është do të thosha një tjetër zëndësim, është Kamelo Alia dhe gjithashtu numri 13 Qirja, do të shikojmë, nuk është Qirja apo Papa Gjika, por është një lojtar tjetër. Ja lojtar sa ndjot, është Vitor, pasimi në krah për Marino Lalo, nuk kemi zëndësimet, edhe është Kamelo Aliaj, por duhet të arrim dhe pikërisht të gjejmë se kush është lojtari cili është me numrin 13, ndoshta është
janë të shumë etarë, po speaker ishte e butrindit, ka rritur të godasi me kokë, atje Basë dhe Vitor përndon, këtë topi përfundon e duar të portierit Mateo Baci, ka rritur dhe gjithë shka. Ekipi në të 25 minutë, e thëmë ndryshe 70, 20 minuta nga fundi i kësaj 20 minuta nga, nga pjesa e dytë, e sa 2 minuta në lapat e qytetit Sarandës. Kjo është e pranishme dhe tifozeria e cila e ndje këtu në tribunën qendrore, janë këtyre në këtë pjesë e dytë, por ndërko që do të kemi zëndësimin e lojtarve, në shpikër ishte në shojnë numri 13, kalem fushën lojës në shojnë mende zëndësimit e kvera. Do sa duhet të jenë do të shëjnë dashmë kryesorin i cili duhet të japë dhe sinjalizimin për kryerin e këtyre zvendësimeve. Aliaj numër 29, ndërkohë që futbollisti tjetër me numër 13 duhet të jetë është pa mundur, është numri 6, i cili lë fushën e lojës Kristi Basha, bravo, në vend të tij Aliaj. Duhet të jetë Mateo Hoxha, numri 13, dhe duhet të jetë Mateo Hoxha. Është lojtari i cili ndoshta të dyhet në këtë pjesë të dytë, numri 13 i ekipit të Butrindit. Me sa njohjet janë dhe tonë personale, është Mateo Hoxha, numri 13, dhe ta konfirmojmë në pak minuta po vonë, lojtarin i cili do të hyjë tashmë në fushën e lojës. Kalem fushën Marino Lala. Bravo Marino! Dhe numri 13, bravo, Marino, bravo. Në fushën e lojës. Kërko pak minuta më parë, Basha i lë fushën e lojës. Do të osha lojtarit i cili hyri Kamelo Aliaj, numri 29. Kërkoj e në lojtarët, është pikërisht numri 13 Hoxha, asimi mbrapa të kvartiri Wellbrand, kytë e qëndër rojci Matushi, jesë postuar Vitor në ndim të sulmi dhe shpikërisht qo, ka bojnë Vitor, është rojnë e një mbrojci të ndërruar mishë dhe nuk mund të ndodhë të ndryshe, janë 4 zëndësime për ekipin e Butrindit, vetëm një për ekipin, vetëm 2, më fali, është 2 zëndësime për ekipin Pokrat e Carë. Ndërkohë që është kërë i vënë asore, Matushi, topi gjatë për Vitor, e mërin atje lojtarët, do të shë kanë arritur më së miri, është kapiteni Sandi Qulli, e le të dalë në rivënë asore dhe kryesori Bluka, ka arritur të japë një rivënë asore për ekipin e Butrindit, topi tek Brand, Matushi, i këtyre gjithë ekipi Pokrat e Carë në zonën e vetë, do të shatopi gjatë atje për Vitor, e mërin, e ka buar dhe ka falë, do të shatë, prekje e topit me dorë, nga ana e numëri 2, Paolo Vitor, dhe për kryesorin e Malglyka, ka goditje dënimi, falë në sulmi, do të shatë, ose topi i prekur me dorë, dhe pikërisht është kështo, do të kryej portieri Mateo Baci, i Pokrat e Carë, të goditje dënimi, në favor të ekipit të vetë, ose do të është atë Pokradecit. Është Baci, pritë të pasimi i ti, është kështu, është topi gjatë, është për numri 19 i Sofi, e le topin, Shkullaku, valje është toplari, të është për Shkullaku, gjojnë dhe një Shkullaku, vje pasimi, është për numri 19 i Sofi, ka kabuar, e me Sheo, e, dhe me topi toplari i ekipit Pokradecar, numri 14, Zefi, e me Shkullaku, ka një ndëryrë nga Theodori, janë lojtarë në Butrinit, Ibrahimi, dhe tu të tjetë nësha një karton i verga, i është të tosha, dhe të kemi një përmende, kryesori Jerman Gryka kërkon dhe seroj, sulmusin, Eldion Toplari dhe mes pushorin, Alfred Zefi, cili bërja dhe ndëryrë, të ka buar, dhe tosha, dhe to momente nga Ervin Ibrahimit, por si pas kryesorit Termal Gryka, vetëm një këshillim dhe tosha për Alfred Zepin dhe asgjë tjetër. Janë lojtarët të Sarandës, një topi gjatë në drejtim të Vitor, është rëzuar, asgjë,
për kryesorin Gryka. Janë lojtarët e ekip Butrintit. Është për ekipin Vendas dhe tosha kjo i vëni asore. Dhe është pikërisht Matushi. Topi gjatë në drejtim të Vitor. Me kohë kemë rinë në Zefi. Edhe njerë Vitor e gabuar ajo në rrirje. Dore apur e parë në Vitor ndaj Sulmusit shkull. Dhe tosha Toplari. Eldion Toplari dhe kryesori Ermal Gryka ka vërë që lyhe. Kryesori është reguar i vëmënd që ndotosha dhe se kanë zhje kartonë dhe verë, tërkoj janë kryes zëndësime nga dyja skuadrat dhe ritmi lojes. Po thuaj se kare nuk është si aji në pjesën e parë. Kanë të duar të dyja skuadrat për të shkuar në drejtë zonës respektive në të dyja portat, por azje në këtë pjesë të dytë, edhe pse patëm një rast një shanë starë për të realizuar në goli i tretë mungon në këtë pjesë të parë. Portieri Mateo Baçi, një pasimi i ti gjatë, të sho, për në minutën djetë, Ronaldo Isufi. Topi është të kë, atje numri 5, Elvi Sheu, në falje është numri 13, Mateo Hoxha, pasimi të kë numri 3, Cirko Veç. Në kështu është numri 5, në falje Blaceri, Toplari, në shirë rrasi, i cili Toplari, Shkullako, edhe njërë Shkullako, ka ka bua lojtarët, edhe njërë numri 8, Shyti, Shyti ka zonë e reptësis, ka ka bua, Shyti me duha në portieri, Wild Brand, ka ka dy të shtyllur e kemi pokrat e carë me antë mes përshorit të Ilgjan Shyti, dhe një shansë jarë, do të shabë realizimin e golit të tretë, nërko që ishe arruar, do të shabë Vitor, për lojtare Butrinit, prej e kosimi, jetë e ka ardhur, është në zonë e rëndësis, një tematik për rove shatë, por nuk mërjet nga ana e, atë një numrit 11, e cili është bajimi, nga buar Alija dhe Vitor, për glasim kokë për kokë, por Tomi do dalë, jashtë fushës të lojës, për të tentuar, të arri dhe të marri në dimën mjekësore, të dyja skuadrat, të dyja lojtare të shanë falëni, dhe këto goditje kokë më kokë të dy futbolistëve, Kamelo Alijaj dhe numri 2 Paolo Vitor. Nërko që Vitor do të shë është në ishtri për tonë, nërko Alijaj është ngritur dhe pikrisht njeku e ekipit të Butrinit, është futur në fushën e lojës, për t'i dhe ndimën mbrojësit me numër 2, i ardhëm në ndimë të sunë, pikrisht Paolo Vitor, në ishtëlojtar i Gramozit e Ersekës. Minutat, e cila du të jenë është 32 minut, 13 minuta nga fundi i pjesë të dytë e gjithë takimit në stadiumin Andon Lapa të qytetë të Sarandës, Butrinti 0 dhe ekipi Pokrat e Car 2 e autor të golave në minutën e 9, pikërisht Eldion Toplarin dhe të minutën e 37, Termes Shkullaku ka rritur të shumë e gole 2. Pikërisht Bahimi ka gabuar në nëryri, asgje për kryesorin në Gryka, Brahimi, topin zonë, e mërin dhe tash më nuk kemi një goditje tjetër dënimi, e ka buar ajo në rrërje e numri 2, Paolo Vitor, e ka buar në rrërje e Vitor, nëj të tosha numri 5, numri 5, Blaceri, Klesi Blaceri, ka rritur pikrishtë, lojtari Pokrat e Car të fitoj këtë goditje dënimi në favor të ekipit mjek. Janë minutat të cilat luen është 33 minut në stadiumin Andon Lapa, 0-2 rezultati. Nërko që të kemi dhe një mendim të apo sërë me medit për këto minuta është rezultati i pashblokuar që nga pjesa e parë. Si u duhet të gjëndeshje? Është ekipi Butrinti që sot ka bërë një ndeshje shumë të dobët me ndeshje të tjera, një mbrojtje pa qartë e pa sigurushme, 5 minuta, 2 gola, ato gola nga u bërë shumë të teta, shumë të thjeshta. Është ndërhyrje nga buar me Kamelo Alijaj të numrit 22 Eldion Toplari, nërko që të të vazhdojë dhe pikri shumë, Kamelo Alija i është mëritur, tërko që Toplari, e në dy topa në fush, njeri duhet të dalë, nuk mundis me dy topa, falë për ekipin e Butrintit, është numri 8 kapiteni Santi Qulli, cili do të arrit të krosoj në drejtim të zonës e reptësis, tërko
shohin vetëm top larin, i cili është tan topin, të tosha dhe kryesori i takimit aty, Ernal Gryka, është ka levizur muni mbrojtës, nërkohë një shansë jatë, të shikojmë kumë, qëfar ka gabuar, një shansë jatë, ekipit të mutri, nuk arin Mateo Hoxha numri 13 dhe ta arin të realizohet, por që Butrini ndoshta do të hapte takimin të në stadiumin Andor Laba të qytetës Sarandës, ku rezultati është 0-2 si që thash, dhe pak më pak me autor të golave në minutën e 9 Eldion Toplari dhe në minutën e 37 është pikërisht Hermes Shkulaku. Janetarët e Pokradeci dhe shpikërisht atje numri 4 Hyzellari, topër numri 19 i Sofje, është Matushi, topi gjatë, është Elijat Ngana, numri 5 Klesti Blaceri, dhe shkon drejt për së drejti në duart e portierit Mateo Baci. Kujtarët Pokradecar kanë arritur të minuta e cila luhet është 35 minut, 10 minuta nga fundi. Plus shtesa, rezultati i pandryshuar që në minuta 37, ku autori golit të dytë ka qenë Hermes Shkulaku, dhe pikërisht kanë arritur që në i moment, dhe deri këtu të arrin të mbrojnë këtë rezultat, Vitor, të nga të tëtë Matushi, për pasi i ti, për pak sa nuk ka bo Matushi, të për gjatë për numri 18, Selimaj, për pasi i ti, është për Kamele Alijaj, edhe një Selimaj, pritet të pasimi, të krapër e Skeli Matushin, posimi gjatë, të shkojmë topi, Deli Mateo Baci, e blokon dhe është rëzua për top, por tjeri, për të mbajtu në duar, dhe për të fituar disa sekunda, në të takim të sotëm, është gulluen, në është adhe 9 minuta të fundit, është kru, 9 minuta nga fundi, i kësaj pjesët të dytë dhe gjithë takimit, në stadiumin Andor Laba, të Sarandës, Butrini 0 dhe Pokradeci 2. Alijaj, me për ekipin e Butrini, pikërisht me numrin 18 Selimaj, ka nga buar Amarildo Elmazaj dhe pikërisht Skeli Matushi, ka top në përduar. Të shumë është Matushi, ka një moment dhe tosha, ka një moment, ka një përplasje dhe kartoni verdh për numrin 20, Indrit Sejko, për njëri e nga buar nuk e pamë, ndosha është Astrit Hyzellari, që afrohet, por nuk dim se kush është lojtari i cili është i rëzuar, e gabuar dhe tosha ajo në ryrje, e numrit 20 Indrit Sejko me bëryn dhe kryesori Ernal Gryka ka rritë të mëshëllej, duke qënë i vëmënshëm për t'i dhenë kartonin e verë. Lojtarit me numër 20 i futur me pjesën e dytë, zëndësimet janë 4-2 në favor të ekipit të Butrinit, nërkohë që rezultati është në favor të ekipit Pokradecar 0-2. Golat në minutën e 9, pikërisht Eldion Toplari, dhe në minutën e 37, ka qenë Hermes Shkulaku. Pikërisht kështu, rezultati 0-2, nërkohë që duhet edhe 8 minuta të përfundoj pjesa 2, nështë adhe në 1 minutë shtes, pasisht nërprej për disa herë, dëmtime dhe dhe tosha faula, kohë e marrë nga arja futbolizit dhe skuadrave, tërko që ekipi Pokradecar ka shansi në dëqojmë në andë të sërmusit, Shkulaku, Shkulaku, e ka zonë e ka për mrekullin portieri brandë, edhe njërë Toplari, ka ka buar në lojtarë Pokradecar dhe Shkulaku dhe Toplari, portieri brandë ka për mrekullin dhe tosha për balë sërmusit Hemes Shkulaku, i cilë është postuar në majtë sërmit gati në aksione ose në kundër zbritin e ekipit Sarandion. Pikër ishte kështu, kur duhet 7 minuta loj, është 83 minuta, plus shtesën, të cilat të luhet në tosha është rezultati në favor të Pokradecarve, me rezultatin 0-2, dhe një golat në të 9-37, të qënë Toplari dhe Shkullaku. Është Gjeriveni Ansore, cila njësë sheho, ka ka buar duke dhuruar ekipë për të carë të Gjeriveni Ansore, pikë një shumë i tre, atje i Pokradecit është Cirkovic, ne bojësa Cirkovic të shumë Toplari, ka i dyruftime Matushi, largon këj fundit, e mera e mazaj në bashkurim, do të shumë e Kamelo Alijaj, është shumë i faltetë më djetë Selimaj, i cili ka rritur që të
Mara dhe top, nërkoj që ekipi i Butrintit është në këtëri vënë janësore, ma tushi, topër atje numrin 2 vitor. Jem pasimi për i Pokradesit, dhe shpik një shumë 22, top lari është i shpejt atje me 2 luftime të qullin, por kjo e fundit ka rritur të blokoj, atë top të minutës o 85, 5 minuta plus shtesën, ndoj lapa, rezultati është Butrinti 0, Pokradesi 2, autor të golave në të 90 minut, top lari, dhe në të 37, pikërisht të atje Shkullaku, topi gjatë për Seko, ka një luftim me Hyselari, ere topin Hyselari për Baçin, dhe që do të të një fitim kohë dhe tosha nga portieri i dy, dy zënësime të tjera, pikërisht për ekipin në dhe shpikër ishte numri 27 Da Costa dhe numri 20 Këndezi që do t'ju në fushën e lojës dhe të shojmë se kush do t'dalë janë të dyja do t'kujë në zëndësime tashmë po të shojmë numri në dhe është dhe është janë dy zëndësime për të dyja skua për ekipin Pokradecar dhe do të shikojmë një moment ka një përplasje në pranë vijës ose rrethit të mesit të fushës dhe pikërisht zëndësime do të kryejmë tashmë do të shojmë këtu edhe janë lojtarët Da Costa dhe Këndezi ndërkohë që do të shojmë është Shkullaku për Da Costa është Hermes Shkullaku për Da Costa dhe pikërisht është të shojnë lojtarin tjetër i cili do të hyjë në fushën e lojës por autori golit të dytë me një euro gol do të osha Shkullaku i në fushën e lojës Da Costas nërkohë zvëndësimi tjetër do tjetë të shlumë 20 edhe njërë Këndezi që do të hyjë në fushën e lojës në vëndën numëri 29 është Amarildo Elmazaj i cili në fushën e lojës numëri 20 Këndezi do t'hy në fush, është një rivën e ansore, numi 13, Mateo Hoxha, do t'hy në fushën e, do të kryej, më fali, do të kryej këtë rivën e ansore, topi gjallë për Vitor, e më rinë atje, numi 11 Brahimi, largonë kapiteni Armir Pura, shumë janë sërisht lojtarë e Butrinit, Vitor, e me topin numi 4, Theodori, Vitor, e dhe Drabua e ndëryri, asë gjallë për kryesorin, largojmë numri 14 Zefje dhe njërë numri 20 i Pokradecarve është pikërisht Këndezi Këndezi ka një dy luftim shpetësie në ato Këndezi dhe këtu kari vënë e nësore kërkun të lërë baba atje lojtarën në kraut por nuk mbrijet nga në Renato Këndezit a i topë do të thosha dhe pikërisht është kjo Hoxha vje pasim për Theodorin sërishë rivënja nësore e numrit 27 Da Costa nërko Theodori topi është për numri 29 Aliaj kjo fundit jem një të për Indrit Sejkon topi këtjet mrapa qëllje ishte topi për da edhe të shkëm Vitor e ka buar aji të të shako ditje nuk koordinohet si duhet mbrojtësi i qendrës jarë në ndinë të sulmit në këta pjesë të dytë, Paulo Vitor ka rritur të blokojnë atje mirë mbrojtja Pokradecare dhe pikërisht Mateo Baçi nuk lëviz duke arritur që topi të përfundojnë në rivënje fundore për Pokradecarët duhe në ende dhe janë dëtosha është 28-2 minuta është dozat do tjetë 23-a minuta e e të ndryshe e 88-a dhe kryesori Ermal Gjurva ka një irritim të ekipit të Butrintit për t'i dhenë kryesori Ermal Gjurva ka shishe në drejtim të lojtarëve Pokradecar dhe gjyqtarit kryesor Ermal Gjurva nërku që irritimi t'i fëzëris vendase dhe t'ke të nësha mas në shkuse do shta jo po që i ta konë për t'i ritual bran kjo kjo pozicion një shloje ka kjoj vendimin kjoj vendimin kryesori Ermal Gryka
Atie, toplari, shqetëso portierin, të shkëm, Vitor, Vitor, është rëzuar, nuk ka asgjë, Paolo Vitor, erë me topi, shkullaku, dhe Brahimi, ka gabuar, erdhim Brahimi atë në hyrje, ndaj, së musit, e lion, toplari, ku duhem edhe një minut, shtes, do të shkëm një minut edhe, pa e dhe në koha shtes, të në stadium në ndoj lapa, rezultati vazhdo në jetë 0-2, në favor të Pogradecarve, shojmë gjyshtarën e 4 të Gjulian Baksa nga qyteti Laçit, i cili do të ndoj të japë minutat shtes, apo ndosha do të vijë vërshëllima përfundimtare, duke mos akorduar. Ermal Gryka ka një, do të shë një smitim në Alfred Zefin, që do të të se do të njës loja dhe tashmë kryesori gjyshtari i 4, Gjulian Baksaj, do t'ja për kohën shtes, e cilja do t'vijis tani, e thamë edhe pak o pak, jemi këshjen me kohën, dhe pikërisht, është vetëm 3 minuta shtes, shrojmë gjyshtarin e 4, të Gjulian Baca, në rrëri e ka buar, e lojtarit, të nëmër 22, Eldion Toplari, dhe pikërisht, ka fituar të goditje dënimi, të gjithë të vëshëllima, të gjithë shari të fëndime, të shkojnë në drejtim, të sëmësit, e ndion Toplari, i cili ka të minë zotrim, Toplari, ka drejtim atje me numrin në 13, Mateo Hoxha, dhe pikërisht ka një, e ka mali të minë Alijaj, Luka dhe Dopi, njësët të për numrin 11, Bajimi, do rrëri e Mateo Purës, a bani, Armi Purës, ishe pikërisht pesa, është klesi, bratë, Kesti Blatseri, i cili largon topin, të tosha, Hoxha, një masimi për portieri Wild Brand, të vini kra, Matushi, një pasi ti, është i gjatë, është për Vitor, Vitor e mban, e rëmbej topin në këndezje, edhe një rrata këndezje, e bëhon Vitor, e zje për kresorin Gryka, ishe të kja aksioni për platisarve, Sejko, ka dalë portieri Mateo Baci, largon në Rezingu në tosha dhe port të reti, në 3 minuta shtes, në stadionin Andoj Lapa dhe qytetit Sarandës, Butrin di 0 dhe Pogradeci 2, me autor të golave, në minutën e 9, Toplari, dhe në të 37, Hermes Shkullaku, kujtën drejt për së drejti nga goditja e këndit. Edhe një lojtarët të Pogradecar, ishte Pikri Zefi, Tomi për nëmi 29, atje të nga 27, Pirvish Da Costa, edhe një topi për këndezin, nuk e mrin, janë Matushje, topi është për Alijaj, ka gabuar dhe është në rrëri e gabuar e Ildjan Shytit, lojtari i cili prej 4 sezoni është luar në gjithat e Pogradecit, dhe topi duhet të ullet në top, dhe për t'i dhe në startin kësa loje, duhet të jetë minuta 2 të cila luhet e shtesës, nërko 1 minut dhe pak sekonda, në stadiumin e Andoj Lapat, Sarandës, Butrin di 0, Pogradeci 2, Topi gjatë në zonë, e largojnë lojtarë Pogradecar, e ka marrë Mateo Hoxha, vjen masimi mrapa për Kamelo Alijaj, Topi gjatë, shkon drejtë për së drejtë në rrëmbërje fundore, aj topi Kamelo Alijaj, për portierin Mateo Baci, kanë arritur do tosha të, edhe një topë, por jo drejtë zonës të retësis dhe pikërisht kryesori. Presin vërshëllimën e Ermal Grykës, i cili bën gati vërshëllimën ndosha të trefisht, po vidën fund takimit, shëllën dhe pikërisht Pogradecarët, Zefi, jo masimi në kra, është pikërisht nëmi 3, Cilkovic, masimi në kra për Këndezin, Renato Këndezin, ka një dy lëftime, Skeli Matushin, e mërin, por e ka buar ajo një bëni e portierit Wild Brand të Butrindit, kërko që do t'jetë në përfundim takimi, këtu në janë sekonda dhe fund takimit, në stadiumin në Andoj Lapa, Butrindit 0, Pogradeci 2, rivënja nësore do t'osha për ekipin Pogradecarë, është në drejtim të numit 20 Këndezi, por tu vjen vëshëllima përfundimtare e takimit në stadiumin në Andoj Lapa, të Sarandës, Butrindi 0, Pogradeci 2, autor të golave, Eldion Toplari në të 9 minut, dhe në minutën e 37, ka qënë Hermes Shkullaku, duke i dhe në fund trajës vetimit, nga stadiumin e Andoj Lapa, Kufa të Slamaj, se bashku me Apostol Mehmetin, ju përshëndesim dhe ju urojmë gjithë mirat.
Hai, bă!